Jemi këtyr në pjesën e sipërme me mua është Alberia Dërgjonaj, kënaqësi e madhe me të pasë në ndrimin e natës. Thank you. Një ore sa minuta shkuan shumë shpejt edhe po vese edhe për shikuesit. Po për që ata dojnë ty njerëz, se ty me ty rrëqështu, zdi njeri me shku në shpit vetë. Jo, unë po besoj që ti arsyja pse pikrish ku, apo shkon edhe shumë shpejt, sepse na kënaqe me bisedën edhe me sinqeritetin tënë. Dhe shumë se sa i sinqert kemi qenë në këto tri pyetje, cilat jetë konsideruan pak. Po, qka menojnë ti, aj tjetri, unë e hitë qështu e kom vendos, qështu kom e dek, kom e punu, sa të moj, me buart, sa të moj, mirë, edhe pak të në kur desë, thujnë, pala, o konë artiste. Po, o konë artiste, edhe ato që e ka mendu e ka thonë pa pardon. Pa pardon, pa, s'ka desë me ditë. Do me thonë në këto ushimet të cilat jenë as pak të shishme, nuk po t'i propozaj, se po presë mu përgjish në këtë pytjet. Besoj që po. A ti mu dosh me zgjedh mi, se unë dëna mu përgjish, po besoj. Ajde, pytja e parë është kjo. Në list janë tre këngëtare. Aurela Gace, Merita Alili dhe Artiola Toska. Renditi si pas preferences tënde nga me e mira dheri të më pak e mira. Ose hapo, po besoj që përgjishës. Të trija i kam Mikesha. A kom e pas atër mbetja, jo? Po ku, ishala, jo. S'po di. Ta shpërshëmbull, po them Aurela, sepse jemi të njëtit profil, muzikë moderne. Ajo është e para, po pse, sepse Aurela me thonë të vërteten, sepse djeli nuk mullohet me shosh, Aurela është artiste, e jeshtë zakonshme, një dhe punëtore, që pa punë e thash edhe me thonë. Kështu që Aurela këndon të gjitha rrymat muzikore dhe është njëshi. Dyshi? Me që Artiola dhe Merita janë të një zhandri të muzikës popullore, po theme dyta është Merita Alili sepse është ikonë e muzikës popullore dhe kam dash gjithmonë këngët e Meritës, edhe Artiola është një bilbil, po është më ere edhe si shala s'po ngel hatri, kështu që them që i rëndita gogja mirë. Faleminderit. Pyte jo të për mu? Qa pun propozon, fillime, qka pun propozon? Pasha zote, tash qila është ma e keqe, që të se... Jo, jo, ma të keqen ma. Që që ta kastra vetë që të me shtalion? Hajt, okej, bon. Qka është ata? Katastrof. Hajt, me lëga. A buna gati? Jo, jo, mu se bu gati se si ditë se kolajshma. Oshte kolajshma, okej. Për më dorë të me më me maj kastra vetë që në dorë. Okej. Duke qenë se je në ujrat e showbizit shqiptar për mjaft vite. Cili është një personazh që duhet të largohet nga vëmendja mediatike? Na e zbulo emrin, ose haje kastravecin me long? A bënë në mësë me thonë amë, po më përgjitë se qëta shumë më dhe zdrita? Falë. A bënë, amë quët? Po. Unë para disa, para javën e kalume, këm shënu një ta status rrëtë analistave, të cilët shfaqen në televizionet tona kosovare, dhe këmë thonë që 80% prej tyne duhet me u tërheq nga debatit politike dhe nga mendimit e tyre, sepse gjatë gjithë saj kohë vetëm kanë shkaktu polucion, themi, mediatik, edhe kanë kryu energji të keqe mbi popullin tonë. Unë mendoj... A bënë? A më quëtë kësi përgjigje? Unë përshëmbu ti je në atë karrige dhe detyrimisht ti do shikosh se qëfar bëhet me prezentus, me të gjitha të sferat, përshëmbu një që, ku di unë mund them komentator atyre, se së mund të thush ti që bënë analiza, po, analista quhen. Por, unë kam panonën time që ullet e i shep, dhe më thonë, ca programe këshu, unë do më thënë nuk e di, pra ndaj po them, televizionet duhet të kenë një, sepse televizioni është aji që i njekton atë qëfar kërkon të popullë. E vërtet, unë nuk i thash gjithë, thash diku 80%, sepse ka shumë edhe analistat të cilët ka mendim konstruktiv edhe janë aty për me analizu situatën, jo për me shprej bindjet e tyre ose mendimet e tyre, saj përket një situatet tjilë. Fatkecia është, pra ndaj po them, sepse s'ka sitë. Po, e vërtet, te marim një sit. Pytja dytë, s'po të përvozaj asë gjë. E dim lidin e ngush me zvajzave që kemë, Agnesën edhe Angelinën, po për te momenteve të bukra, cila ka qenë një situatë kur vajzat të ka nërvëzuar shumë?
Me thonë drejtën, të dyja janë shumë të pjekura dhe forma se si i kam rritë, jam shumë e pushtetshme tek fëmijët e mi. Edhe kanë respekt në radhë parë, dhe e dyta, më mërë menja që deri sot më rejë që kjo deli dhe qanit, zgudzojnë me ma qurë shumë zonit, se i kam rritë me shumë sakrifica dhe hale, edhe jam e zonja vetës dhe nuk ja toleroj, as kërkujt më njetë, në qoftë se për shumëll ishi im e ka ngrejt zonin e ka bosi ka dasht, ka vdeka ja ko, sepse sot unë dua dialog, dua ka që dialog, dhe më thënë dashuri, nuk ka këtu ngrerje zërje, sepse asë ti sa thunë nuk ka lidhje, ku tanë. Mendoj që kjo është, por ka pas për shumë një rast, po ta thema Angelinën, me këngë të fundit, sepse këto këngë që po i nëzirë kanë 2 vjetë që janë bërë. Unë gjithmonë kam tentuar që kjo të bënte art tjetër. Angelina ka mi 20 këngë. Dhe unë gjithmonë kam pas shift një rrymë tjetër. Ma komerciale. Ma komerciale. Po mire, the që po ndërton të melet. Edhe tha, mami, jo, unë e di që a bëjmë, tha mu. O, ti e di që a bëni, tha shumë. Po, kur të duhen gjërat, kush e di që a bënë këtu? Unë jo ma jo. E, pra, kështu që... Po jo, vërtet jam me fat, kam vajzat edukume shumë, edhe gjithat ti njef, që të them, janë të mrekullushme. Pyetja jote për mua. Okej, na thuaj son të dy emra, të artistit apo artistes më me stil në skenën shqiptare, dhe të ati asaj që nuk ka as pak stil në të veshur. Cilet janë ata, na e zbulos, ha, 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 ha. Kush veshët mas miri e kush mas katastrofe. Pindajte, po hyte kategoria e djemëve. A banë? A, okej, banë. Se një me na gratë, na jetë hatri, më sinë anë. Po dhe djemëve, loj, ku që ma paka. Nëse historikisht e shohim një konsistencë në stil, saj për këtë reperve, ka qenë Geto Gjizi, Geto Arsilimi, e cili edhe sot e mbanë. Aj ka qenë, aj që ka sjellë frymën e re. U ka shumë tri, si Butrinti, Kapitoltia dhe Ledri, cilët përminimin tem kanë superstil. Po, sigurisht, po, me babastarësat me thonë drejten, ka pas ma suaj që fillem, jasë. Po, Geti është aj që prej fillimit e ka sjellë këtë frymën edhe ndryshimen. Ta po flasim në periudhën 20 vjeçare. I dedikohet lukut shumë, po, është e vërtet. Nësa më me pastil, ka plak. Ta cuje, bre. Po, asë po mbjen mena, janë, Ma me pastel. Valaj, s'po di, unë e s'kisha thonë gjosë, s'në vindë për kërë. Jo, jo, s'ka nevoj me thonë, veç dikur që litë përshkërit anej. Na e këllë këto, ma ashtë. O, haje qatë kastra vetë, ma mirë. Po e thash më rënjonin. Ha? A, për nuk o reper më e naimi. Jo, nuk o reper naima vazë. Ma ka dalë, ka dalë. Po, nuk o reper. Mirë, këllë më rënjë thonë. Jo, s'ki qohë, ja kastra vetë. Kapi presjoni për ti, të këshyri kush është të, kush po mdel, ma me pastel. Qe. Seriozisht e kam? Dyko, a ti kino jam, për së fëtëm ma pa. Unë kam shumë. Shënoj e bre. Jo, se ta një vjen që si ma gëjap. Jo, li, hajtë për ta fali. Spelo, pra adin. Ma me pastel, jo me pastel, ma pak nështë pastel, kush mund me bon? Hajtë, nese, le, skodër. Kua të lojmë? Le, se skodër. Qo se mbjen me në tani e thoi me njerë. Le. Pydenaj, cili është, pydenaj. Okej. Po më shkoj me një majrë. Nuk më jati që më i thënë ondre. Jo, bre, jo, hajtë, më falj. Hajtë, më stani, jo, më shumë falj, se ta thënë emi. Jo, hajtë. Për pas për zërin, admirohë shumë edhe për imajin, duke u konsideruar si një pra artisteve më tërheqse shqiptare. Por, në e thuaj sot, se cili është një mashkull shqiptar që në shijet tua të pëlqen ose të ka pëlqyer fal imajit të ti. Në zbulo emrin e mashkullit... Që ka thëtu që mu? Cële. Që këj bukuroshin më re? Që të në bukuroshin. Qëtë të ashe kretë Kosova, qëfar ju është kemi ne në Kosovë? Ku o valoni? Do të valoni me qitë, që? Jo, që për pare e ki. O valon, rrimir valon?
Hajde, kuar, kuar. Çe valoni zemër. U krye. U valoni ninit. U nxjerrë shumë mirë, valoni ninit. U krye, u krye. Talbrim se knaqsi, mbarum. Edhe mbarum minutat tuan. Ishte shumë knaqsi me të pas në studion e ndrimit të natës. Edhe unë knaqa vërtet shumë. Edhe këta djemë ti herë natë i fol, e këta ti bo me dorë u knaqen krejt. Qyre. Ta, bërë një mija, odhon ka i puthje. Me të vërtet shumë të mirë, edhe një pritje jashtë zakonshme, ty të du fartë, ne jemi miqë të vjetër, edhe ti din shumë jetën time, prandaj ndoshta dhe ka kalu kjo intervjisë këshu pa uni fare, edhe shumë naturale. Inshallah këte kemi transmitu si që dojmë një tjetërin, këtë energji edhe në përmjet ekranit. Faleminderit shumë. Ishte shumë kënaqësi. Presëm sërish në qershor. Me albumin e ri. U kry, u tha u bë. Do të jesh ne, do të jesh ne, sepse asnjë. Se kemi diskutuar, kemi diskutuar shumë gjatë pikërisht, po. Vjet është diskutuar kjo punë, po çe pandemia edhe gjithmonë doja që të paktën njerëzit jenë edhe një gjë përfund. E dhimbshme është, por kjo është jeta në fund fare. Unë dua që se di kur do jem, se unë një intervista jem shumë rallë, por jam me gjitha ta familjarë që i kanë humbë të dashurit e tyre nga koronavirusi edhe të gjithë personelit në për spitale, mjekët, infermierët, faleminderit për kontributin edhe gjitha ta që ndimojnë e përkrahin e bëjnë sa do pak për njerës që janë me këtë halë e siklet. Zoti i ruajt gjithë shqiptarët ku dhe që janë edhe ju du fortë. Faleminderit shumë edhe për këto fjalë edhe për këto falënderime. Ishte kënaqësi me të pas edhe një herë në studion e ndrimit të natës. Zonja Zotri, këtu përfundoi edhe intervista dhe emisioni ynë me Albria dëgjonën, të cilën pata nderin edhe kënaqësinë që ta kemi në studion e ndrimit të natës për herë të parë. Faleminderit shumë. Thank you.